Personajë mjaft një orë, se do mos për aspektin e përpjekjeve ti për procesin e afrimit e Shqipëris me institucionet europianë, është qytetari i parë dhe i vetëm shqiptar i mirë fil të europianë, publicist, piktor, aktivist i shumë qështjeve edhe nërkomtare, Zoti Fate Velej, mirëse edhe Zoti Velej. Në brama. Në fakt, nërë krejt rasore, po e themi kështu, u botë protagonist për shka këtë aktivitetit në Akademin Diplomatike në Vienë, ku ndodhi dhe incidenti famshëm mes krytarit opozitës Edi Rama dhe diplomatit tonë në pranë misionit nosë të bëhe e njën ceka. Kemi të gjuar disa variante, kemi të gjuar disa, uh, po themi, pretendime nga si cili prej palve. Ju keni qenë besoj aty, që fa ndodhi realisht, zoti Velaje? Po, para se të filloj, unë do të them që nuk kjo pasu as një incident, sepse fjalla incident është një fjallë Që është pangzua mediatikisht? U quajtë djetil, po që nuk ishte një incident. Do të themë diçka. Në datë 24, Redi Rama erdi bashkë me Damian Gjiknori në Vjeni që e iftuar në një ciklë takimesh, e cila filloj me një drek me Lamberto Zanier, që është sekretari për gjithë shëmi OSBS. Në orën 15, kemi qënë të presidenti Republikës Austriës, Ainës Fisha, në palatin presidencialë një takimi cili do zgjatë normalisht 30 minuta, po që nga intensiteti dhe dëshira e dy palëve për të biseduar zgjati 65 minuta, kurse takimi tjetë që kishim nërën 16 me Ministrën e Punës dhe qështjeve sociale, Hunsdorfë, munduam të ashtynim të, të i tham, morëm telefon, i tham, kur të mbarëm nga presidenti, do vim dhe vajtëm aty, mbaruam dhe një biseda aty, dhe pasaj kishme takimin e fundit, përsa i përket agendës Aramës, me sekretarën shtetit për finansat. Norën 18 filloj dhe aktivitetet. Po para se të filloj aktivitetin në akademi, në diplomatike, unë do të thosha që uh, kjo aktivitet nuk ishe thjesht vetëm si që është transmituar ose si që është trombetuar këtu, një aktivitet që organizoj fatë e velaj. Oke, okay, unë kam organizuar aktivitetet ndryshme nga Berlini në, në Kajro, nga Bruxelli, në Athinë, në Bukoreshë, në gjithë Europën dhe Matanë, dhe Kjo ka bërë që unë të kemë një farë praktike, një farë uh, të më qita e se si një pun rutinë këtë pun, sa dojë që nuk kam që i detyruar asë njërë, sepse unë punoj në Vjenë, nuk është që limit të i organizatët që unë drejtoj, që të merem vetë me Shqiprinë, sepse kemi prezentuar dhe shumë shtetet të ndryshmet të Europës dhe të botës. Kjo që në këtë aktivitet, në Akademin Diplomatikët të cilën e ndje vetën si në shpintime, sepse nuk isha aktivitet i parë, po ishe disa një cikil aktivitetet që i kam dovër, që i kam zhvilluar atje, vendosa të risilja në vjen dhe të bisedoja me mi që thanë që ti ishte Edi Rama një protagonist i cili ka thënë në programe tja se kërkon një rilindi europiane e Europianet të Shqipërisë. E bisedova me partner të ndryshëm dhe të cilë të regua një gati shmëri që ata donin që ti ishim partner të këti aktivitetin në këtja. Flasim për Akademi Diplomatike e cila hapi dyërt, flasim për Institutin Rena që është Akademi Politike edhe jo shumë e më njërë, vjetra, vjetra, vjeqare, dhe në fund ju pashkua edhe, edhe Institutit për Danubin dhe Europën një glindore. Pra kishim 4 think tank, 4 organizatat të rëndësishme, të cilën morën përsi për aktivitetin në Akademin Diplomatike. Dërguam email, o përpiluam një ftes, të cila në mënyrë elektronike unë da nga 4 organizatat ndryshme si pas grupit të tyre të, të, të interesit. Dhe se cili mori një ftesat. Në fund, fare është që masisht të thoshe që forum Viltofen në bashkëpuni me institutin Rena, juftojnë Edi Rama, përshëndetje nga Filani, tjetri, drejtori akademis, drejtori i Rena Institut dhe sekretari shtetit dhe një moderacion nga fatë e vela i ndërmjet dy dialoguze që do të ishe sekretari shtetit për financave dhe Edi Rama. Në fund, shkruaj pastaj, ju lutem konfirmoni pjesmarje me shkrim, sepse Akademia Diplomatike nuk mund të hysh më thënë si duash, po ata duan që të ke një konfirmim, dhe si do mos, kjo është kruat jo për njerëzit e thjesht, paka shumë, po për rangët e larta, pra arsye se në qofë se të vinë dikush i shtresës lartë, ti nuk mund të lësh atje në reshtin e katërt, po si gjithmonë dhe këtu është këtë, vendosje të rezervuar gjithë reshti parë. Ok, uh, në pjota një para, ka konfirmime pjota Akademin Rena, në të institutin Rena, më thanë, deri të janë 72 veta duket mirë. Një ditë para, të më thëmë, ose ditë e fundit, sot janë 92 veta, në bilezon që i këtë lutëm i thash, kush janë, më tha, ambasadorja filan, ambasadori filan, uh, nga Ministri Jasht me Dretore Dep Departament e Përropë një glindore, nga ambasada e Bulgaris, nga ambasada e Romanis, përfajsuës, ka dhe pas interesuar që duke duhet jenë njërës të biznesit që kanë. Shqiptar ka pjëta, thënë janë tre veta, ishin drejtori Institutit uh, Kulturës edhe një dy të të tjerë. Okej, okay, thashë u futëm atje, në salë, njerëzit i këshin ardhur, i vëmë bëndë të para, ta që ishin personalitete, prominent, dhe filluan përshëndetjet, filluam foli drejtori Akademis Diplomatike, i Zotit Shpiz, që ka qënë sekretari përgjithshme i Ministrisë Jashme të Austriz, uh -huh. foli kryinë institutit të rena, përshëndeti edhe uh, sekretari shtetit, dhe pas ta erda unë, dhe si që jam i ullu këtu, isha dhe atje ullu, për me i përbalë një publik tjetër, dhe thash që përse kemi ardhur sot një den. Dhe thash që Edi Rama ishte vitin që kaloj në Hostë Europeshe Union, dhe me të në, në, në godinën sure. e Komisionit Europian, dhe ishte në kërkim në mbledhën në disa koncepteve për krimin e një programi. A i kështë dalë një turnë, rrëtë ku takonte ju vetëm për Shqipëri, por edhe e, jashtë Shqipëris dhe mblithë e koncepte për një program për një linde kontare. Tash më thash, ky person e ka një program dhe ju që e të gjuat, e partë, se qëfar kështë ndërmën, tash i të tja o sëqaroj, do të rekoj i vizionet e tja për një Shqipëri Europiana. Rama filloj, foli, dhe fillon pasaj pjotjet. Mm -hmm. Pati Kushtu? debatë ndërkohë, sepse uh, ka pasur një diskutim se ka nisur një debatë për që është një votër së emigrantëve gjatë diskutimit. Aty gjat do të vijem. Okay. Vij. Uh, kishte pjotje, njëri tha, pëse do të zjedhën ty, tha, me qofë se unë do të vijin në kotit, dhe pëse të qanë të shimi këtë indër mjetë berishës tha ishe pjotje parë që drejtuar di kush një djalë. Dhe a i tha që qeveria bën punën, opozita gjenë mangësit. Dhe në kjo është nga, nga, nga përgjit më klasike të opozitës. Dhe detyra e opozitës është të gjej ku qalon cilat janë prentimet që nuk im bajti, ku janë abuzimet që bëri dhe ne kemi të reguar, tha Rama, që në këto 8 vjetë qeveria nuk ka bërat gjë dhe filloj një Qaj, Qaj, një farë faktë është të, man, të që, i thot, që i thot për ditë në televizor. <coughs> dhe tha që unë e kam vërtetuar që kam për punë, kur kam qenë kërëtari bashkis, e ka dhënë dhe medjet të ditë, që kam bërë një punë të mirë dhe e këtheva nga një me të madhe, otomane, tiranë, e këtheva një qytetë paka shumë që u këtheva shpirtin njerëzve. Kjo ishe përgjigja paka Qaj. shumë. Kjo personi filloj për sëri që do... Edhe unë kam dhe një pyëtja, ta shi ndëryron se moderator. Edhe thash, ju ludhem, Unë kam 120-150 veta këto. Në qofë se se cili, bën nga 2-3 pjëtje, unë kam austriak, kam njërës të uaj, këshu që unë do të japë njërë dhe atyre fjallën. Në qofë se ko angelet, atyre bëni i pjëtje. Dhe ju lutëm, jë thash, jo analiza. Shqiptarja ka zakon që bën analiza. Dhe unë i thosha, ku është pjëtja? Jo, po aty do vion të pjëtja, po i kën 4 minuta, i kën 5 minuta. Atyre kjoj austriaku, nuk do rritë të këtu. Pasaj patën pjotet, tjera një pjotet ishe për emigrantët i tha, dhe tha që e, punë e migrante, tha që mundësi do kemi ne. Dhe Rama tha, djoda, ne kemi problem me mbrojtje në votës në Shqipëri dhe zgjedet e një pas njëshmë ka treguar që komisionet, votat, ja manipuluar dhe tregot, tha të gjitha të gjera që thot gjithmonë kur është në Shqipëri. Bërja e votimit në për diplomatike, ose në jashtë për Shqiptarë janë e shtetit, për momentet e soqme është e vështirë, në basi duen aplikuar metodat të tila, tha, që i aplikon bota Franca, Gjermania, Austria, por përsa ko, si së të trupa diplomatike, për diplomatike, janë të politizuara, janë të vendosura me njerës të cilët nuk vinë dhe nga përfajsi diplomatikë, ose janë të afërm të, të deputetve, të parlamentarve, apo të tjerve, unë e shikoj me këndëve kështu që Kër nuk jam i zotit të ambrojt të të, të do të votën atje, nuk mund të jemi do të i zotit momentalisht. Kjo ishte përgjigja me 90% dhe me thënë transmitimi rama përse kanë kaluar dy javë dhe unë nuk... Pasaj pati pjotet të tjera, pjotet të tjera, një pjotet e ishte e, një vajze, një pjotet nga ma absurdet, kjo nuk arita të kuptoj, si mund të bëjnë një studente, flasi për pjotet e alë shqiptarve, sepse Chashtë. kjo është paka shumë, përse ishte bori statisht në, në Shkodër, e thajnë pjotet, dhe mbaj mandë, që shefet e, Depart e departamentit, dhe këthe u dhe tha pëse ishe borin, dhe kënë shkëpjëtje, sepse tre ditë para, kjofse du më thosh edhe mua, sepse unë kam qenë me Boris Tadish në Vjene, një konferencë të organizuar nga Parlamenti Austrisë, për të ardhën e Europianët, ato i shimë 15 vetë, ato më thosh mua, sepse tako vetë i dojë Boris Tadish. Tadish. Dhe Edi Rama i ka thënë që, në Shkodër ishe një prezantim, i një, një konvent e partive socialiste të Balkanit. Dhe mes ati unë, dhe mes ambajmën të unë, Serbia është akoma në Balkan, dhe a i erdi si përfajsus i, i i asaj. Këto ishin paka shumë. Ku, ku hyn në, në, në diskutim, zoti Ceka, e gjin Ceka, zoti Velej? Basim baruan të gjitha pjodjet, unë i thash kamë pjodjet, jo, oke, okay, faleminderit për pjesë marjen, falen derova ambasadoren Gyrer, uh, ambasadorin e Kosovës Gjikmari, de, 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 deputetin Gjiknuri, dhe, dhe, dhe kjo ishte, unë kam shtruar një bëfej, thash edhe do t'ishte mirë që në qofë se si kishin edhish ka mund t'as qaronin, Rama, pra që kosa arama, pra që ja i do t'ikin në aeroport. Atë kohë më po isha këtu, rama ishte pranë me, dhe unë i them, po për diskutoja me Anemari Gjërën, që e ambasadoren, dhe po diskuton. Ata ko pas që erdi e kinë seka aty me me nja 2-3 të tjera. Dhe po t'i gjoja në, në kufit e depton sa mu ta kisha mëndin këte, ta kisha dhe mëndin këte, që i tha, me pesat gjoja, i tha, përse juve keni, kishtë më shumë pak ka shumë personale, se sa ajo që të mbetohet këtu, përse ti ofendove Shqiprin, përse ti përfajsove Shqiprin në këto Ajo ishe thjeshtë, qëfar këmë t'i e ditë mirë bushatit, kemi që e pton, më zini në përmedia, në televizor, apo gjëratë tila, apo gjëratë tila, dhe në fund fare, kryesa kërë e rëdhën, që e kapa aty, i thash, dhe gjove e kënë cekën, që i tha, ju jeni plera, ju jeni ndërsira, një gjërë tjil, atër i thash, rama i dhe i kiktea, a i kuandea dhe kjo ishte paka shumë që pa më ne. Nuk ka pasur, pasur veprim e duar? Unë nuk pash të kishte veprim e duar. Unë nuk pash që e di rama si që thonë, sepse në fillim u tha, e rama e kapi për flokësh. Në parlament dhe gjova kreministrin që kë tha, juri shtazërish, si vandale e gërësirë këtë jetu, që ishte jashtë gjdo loj, nuk mund të bëjnë gjithë tjelë. Dhe unë nuk pash dhe këtë e vërtetojnë, Akademia Diplomatike, e vërtetojnë Instituti Rena, e vërtetojnë të gjithë organizatorët, të cilët, të cilët, në një deklarat, kanë thënë që aktiviteti organizuar nga forum veltofen, me këta tjeta që thashë organizatorët, me Edi Rama ka që një aktiviteti cilë u zhvajlua në mënyrë paqësore, ku, ku për pjesmarët patë mundësin edhe të përgjigjeshin pyetjeve, dhe përsaj i përket zënkave, ne jemi informuar për një tjilë vetëm nga mediat shqiptare, sepse nuk dim gjë dhe nuk pam gjë. Ta shti, kur të thot, akademia diplomatike, kur të thot instituti rena që ne nuk pam gjë dhe nuk dim gjë, dhe e morëm këtë histori nga Shqipria, atërem, byllet konceptit të se nuk mund të vësh në diskutim një institut dhe një akademi diplomatike që është kriua një 1754-ën. Okej, okay, po mund të jetë fokusuar vetëm të këpjesa zërtare, akademia jo, në cëndrimin e ata saj. Than, ata thënë që nuk pam dhe nuk dim gjë që të këndodhën një ekses. Ata ta thonë troqë dhe të thonë që neve një ide të tjile, një proces të tjile, kem gjorë vetëm nga medi shqiptare. A tërë, okej, okay. ndodhi, si ndodhi, bëlea. Në qofë se do të kryosh një koncept, një, një ide të tjilë, që edhe ramë të abarafajqosh, me problemet të tjilë a kryo një koncept tjetër. Jo në vjen, të lutem. Vjen ashtë porta kryesore ju glindis e Europës për Balkanin, ne pashpemet e Europian. Ti vete dhe përfajsoesh atje dhe kryon koncepte, ju dërgon letra, protesta, më skjaroni, kure e rau, si e rau, si atë roqë i veshin, sa atë roqë i veshin, sa i vajti koka, sa ju ullë koka, ne ju kam të 700 gjera atërë të lutem shumë, ti bën incidentin vetë duke exagerua një proces e cili ka qënë thjetë vetëm një debat dërmjetë dy personave për një të shka që kishtë më shumë personale se sa ajo që u trombetua. Zotit Ceka kishtë një rast të vinte dhe të regjistroj, të vinte dhe të regjistroj si që regjistrua ambasador të tjerë, A i erdi, u fut me 10 minuta me vones, se e pa shumë që e shëqëroja gjithë salën, u ku në reshtën e dyta, në reshtën e tretë, nuk e mbajmënd, dhe në fund e kishte e shanti, në qofë se thotë, vërtet që Edi Rama ka shar Shqiprin, në qofë se e thotë që Edi Rama ka prezantuar Shqiprin keqë, në Akademi Diplomatike, kishte e rastin të i thoshe, i nderuar i Zoti Rama, unë jam përfajsu e Republikës Shqipëriz, do të vitë turë të i thoshe, pësë su quaj, po të ashti dal dalë ka neve që e drama, në pas ka thënë neve që pas ka shash Shqipërin, kishtë rastin më të mirë, të edhe ta diskreditonë në qoftë e Rama do të shante, para gjithë trupit diplomatik, jo, do këndodhin, Rama ka thënë pikrish ato njëra që thuan ditë për ditë tu, dhe ka qënë sakt në përgjigje, pile më mirë se që kam pasur vjetë në Athin, në Europa në tërmjet me e dhe te, me Ministrin e Jashtëm që ati e kam organizuar për sëri, Lambrindiz apo dhe në haos dhe Europeshe Union. Qështjën e Kosovës, një tjetër i tha kur do të bashkoj me Kosovën neve. tënda i tha ne me Kosovën paka shumë të bashkuar jemi, nuk do të thotë se është një qeveri tjetër atje po është një qeveri tjetër këtu. Bashkimi është ne jemi të bashkuar dhe ky bashkim ka ndodhur. Duam apo s'duam ne. Kemi njerëz që lvizin, kemi edhe të gjitha. Kto gjëra tha. Zoti Ceka erdhi dhe nuk u paraqit unë me Gin Ceka diplomat në ambasadë misione në Fare, kam qenë unë që i kam thënë Ramës kur i thash, ik është djalin e Ritan Cekës i thash. Atë Rama u kthye tha, po pse s'te që në fillim i tha kush je i tha. Edhe iku. Kjo ishe historia dhe kjo është. Dhe skandali më falë të potëm, skandalin tjetër që e kënë se ka bënë, është që në katër e gjysën të mëngjezit, të pas nesën, pas shkrymin tim, kur i gjati i shkulli i veshtin vesh gjatit, i dërgon një letër, kancelaris, kryeministrit të Austrisë, të gjitha të persona që kësha zënu në goja të të, që nga në qëmimi në obër për letër si imre kerte që ka shkrytë për mua, që edhe mirë që nuk tha të dërgoj një letër dhe avelit se i kapdekor, ka një dë vjetë, kancelarit Austrisë, Hanes Vobëtës, Doris Pak, ministra, kërministra, gjërë tjerë, ku e sëqaron në pikë kontekstin e letrës time, që Zoti Vela i ka propozuar Ramës 24-ën ta bëjmë ta shpallim ditën e shkulje së veshit, ku së gjopë person të reflektojmë për gabimet që mund të këtë bërë aji gjatë 365 dhe dhe në qofë se me ndonë se ka di shkati shkull veshim vetën si një autorefleksion, si një autokritik. Ja së këto kreministrit të gjithë dhe në fund fare thotë që Zoti Vela thotë më them, në thonjë zonë, falë, kujt i plasin Tiran Iran për veshin të në një koj që a i shumë manipulua politikisht dhe në mënyrën më të pa precedens i përkëthen se si kuptohet në Shqipëri fjala i plasi dhe i thot që i plasi a i i thot i plasi prapanica, po nuk e thot prapanica më falë, po e thot në Shqipen 4 gërmëshe dhe asë qaron, a i nuk e zuri fjale në goj, por në mëndje e kishte, sepse populli e di që atje me ndohet vetëm kjo kur hap kompjuterin dhe s'kan kaluar ora 11, më ka marrë telefon, nuk dua ti zë emrat e kancelarive dhe të byrojë, më kanë thënë, sot i velej kush është ai që i sqaron se si i thon asaj fjalës ja. në shqip. Dhe ju kishë kërkuar prononcohuni juve për këtë që po themoni, ko që atës ka qenë asë njëri, asë Doris Pak nuk ishte në, në akademi, asë Kryeministri nuk ishte, asë Hanes Vobada nuk ishte, asë Hermanish nuk ishte dhe asë njëri nuk ishte. Si mund prononcojnë politikantë austriak për një të që nuk dohet. Dhe Akademia Diplomatike për sëri i ka këtë përgjigje. I ndëruar i Zotit Seka, po të themi përgjigje që ju kemi dhënë të gjitha medjeve në Shqipëri dhe që është zyrtarja jonë në Akademin Diplomatike nuk ka pasur ekses dhe në avjen ke që takimi shumë interesant me Edi Ramën po shfridzojt politikisht në medjet shqiptare. Ju lutem, mbyllën i këtë muabet, mos i idhni naft zjarit për të mirën e të gjitha palve. Okay. Kjo ishte ave që ndodhje. Talëm ta, ta edhe në Zotivella i duhet të flasë për një, një qështje e që besoj se na, na intereson. Unë kur ju prezentova në fillim, thashtë që jeni një për njëzve që keni kontribuar në afrimin e Shqipërisë, për jo vetëm, me, me edhe institutin që ju drejtoni, pra institucionin që drejtoni, për edhe me aktivitetin të uaj personal. Ku është Shqipëria raport me, me, me integrimin, duke, duke njësu nga vjena, ju thatë është porta më rëndësishme, si, si në shohin ne për jashtë, nuk flasim vetëm politikisht, e, nuk duha ta, ta, ta politizoj. Shka, Shqiptarë të kudo që janë në botë kanë dhe një emër të shkryqyërëm. Sidomos, ne që jemi në Austri, paka shumë, jemi një grup kompakt, një grup intelektualisht të cilë kanë zënë në vënde nga më të ndryshme. Vërtet, unë kam dishka një bonus më shumë sepse jam më medial, po ka dhe shqiptarë të tjerë që kanë arritur suksese, janë në për institucione, drejtojnë institucione gjatë tjera. Dhe përsa i përket Shqipëris, Shqipëria në arenë ndërkomtara, mu një miku tim, uh, ka qenë presidenti Paktit Stabilitetit e Rart Buzek, i cili më ka thënë aty nga vitet 2000, që e kanë Europianët e kanë, kanë me 50 të marrë dhe ardi në Shqipëri. Pse? Sepse vinë, bisedojnë, i përqafojnë, i shtërëngojnë kratë, qeshin, dialogojnë, dhe kur ikin, të gjitha përëmtimet vazhdojnë. Dhe kur këthejnë përësëri, vinë, takojen, puthen, përqafojen, të gjitha përësëri, ikin nuk do dha zgjithë dhe, dhe përqafojnë Ne kryojmë, ne jemi autogenerator të problemeve të panevojshme. Më dhe ne kemi një Macedoni, e cila është një shtetë multientnik, më thënë 100.000 probleme. Me një qinte një probleme, dhe më thënë me e një qinte një mëndje të ndryshme. Dhe më thënë kemi 4 etnit nga më kërësore, Shqiptarët, eh, Macedonësit, Goranët, Turqit, disa vlejande të tutje, disa grekën të tutje, probleme nga më të ndryshmet dhe janë më stabil në arenë ndërkomtara. Në një ko që ne jemi problematik permanent, nësë ne gjenerojnë probleme të tila. Dhe kjo është problemi kërësoj që ka Shqipëria, për mendimin të jemë. Qëfar që kërkojnë? Sepse ne gjithmonë, i vërtet ata vinë të marrin për por realisht, Europianë qëfar që duhen nga Shqiptarë? Nga politika pikës pari, sepse në fund fundit, politikanë në Shqiptarë dinë për qafohën edhe jashtë ku shkojnë, por këtu në Shqipëri nuk e gjenë asë njerë do të rrugën e bashkunimit. Kemi pasur raste ku kanë shkuar, qoftë Rama, qoftë Berisha, janë takuar, i kanë menduar zidura gjërat në Bruxelles apo uh, në një vënd tjetër Europian, ku kanë ardhë ku janë këtër nga filimi. Ja. Uh, jo tre ligjet, jo... Tëtë gjëra kemi pasur. Unë do të themë të mm, diqka. Puna Problemi i që ka Shqipëria është jo vetëm përfajsimi në përmjet diplomatve, jo vetëm përfajsimi që kanë në përmjet këtyre përmbushjeve të dëtyrave, po është edhe një përfajsim i brëndshëm, i ambientit, i kulturës e dialogot që kanë politikanët me njëri tjedrin. Vërtet ata nuk mund të ndërrynë, nuk vërtet ata nuk mund të thonë, sepse që atë ndërrynë në punë të e brëndshme, pa ta së i kanë, vështë i kanë, ambasadorët që janë këtu, nuk janë thjesht e dalin vetëm në, në televizion këtu, pa ta në darë shkruja një raport, të cilin e merë dritori i i departamenti cë, për ju grindin e Europës, që ambasadori janë njës dy faqe, a i e bën një faqe, dhe kur vetët e ministri, i cili do paracitet pastaj në konferencen ministrore të, vënd, të vëndeve antare, 27 thotë që unë për Shqiprin kam këto probleme, sepse të tila raporte më bjën nga Tirana. Prandaj, problemet kërësore i ka Shqipria këtu, nuk i ka në Bruxelles. Në Bruxelles është vërtet, ajo që thatë juve, që ata edhe atje din të përqapohan, edhe atje din të përprezentohan, edhe atje din të venë në korkodil, edhe atje din të venë në për, për restorantet ndryshme. Por, problemet kërësore janë këtu, dhe përsa ko ke një parlament paka shumë inexistent ku njëri flet tjetëri nuk të flet, ku të njëri flet tjetëri për tet, ku njëri flet tjetëri nuk do të dëgjoj. Pra ndaj thashtë e të shkrimi tim, problemi kërësoj që ka Shqipëria nuk është kulje veshit, po është otoskleroza. është problemi kërësori i veshit, i tamburit, i që kanit e veshit që zë smarë që dhe mbyllë vrimën e veshit dhe nuk të gjonë të të më. Ky është problemi i parë, sepse Shqiparët nuk të dhigjojnë. Ky është problemi. Sa ta vind të këshilojnë, vind të thërasin në Bruxelles, të japin edhe odzimet, të japin edhe lektura që kështë bëdë. Po neve themë, ne kur vind këtu themi, këto e dim dhe vetë, dhe nuk i zbatojmë, është mm -hmm. problemi. A është rëzik kjo lovje që kanë në Europianet me ne, Vela, ju i takoni, i bisedoni, shpesher, jo vedhëm vjen, po në gjitha kancelarit e Europiane, kjo lovje që kanë me ne ata, mund tjetë edhe e rëzik shme një dere mbyllur në esër për Shqiprin? Fakti që Shqipria për herëtë të tretë nuk me statusin e vendit kandidat, që fakti kërë për herëtë të tret, Shqipri si thoni bëni dhe fakti për të tretë, për herëtë të treqinterë, jo të, të tretë, dhe politikanët që vinë, jo vetëm të që ata që merën direkt me juglindjen e Europës, jo vetëm ata që në potë gjithë, që nga Shtefan Fyle, i cilë raporton të Jose Manuel Durao Barozo, të cilë pas ta je dhe një vendim që Shqipëria ja nuk do të marit stazën, të regun që ata janë të lodhur. Po të shikojmë të ashtë i edhe Doris Pak që nga e lodhur. Ka thënë jam lodhur, nuk ma mërë të mëndja që do ndodhë kjo. Doris Pak që ka qënë më e flakta përsa i përket të djathës, po në të edhe ajo lodhjën e saj. Shqipuna pika e lodhjës dhe të metali, i cili e kur i vetë ka një pik lodhje. Dhe që ata e lodhër, Shqipria është atje ku është akoma. Ja, dhe ka, ka, ka një frim këto 2-3 ditë të fundit, në, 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 në minutat e fundit, si gjithmonë, të pak të në tre ligjet, ka një loj konsensusi dhe mëndosht të mund votohen pra se shkojmë zjedhe. Zëtë Velaj, mund dikoj, di të dikoj të pozitivisht kjo Unë të ta shpresoja që tre ligjet të votohen, tëpse nuk është pronë, tre ligjet e ardhme europiane nuk është pronë, ase Sali Perishës, ase Elir Metës, ase Edi Ramës, apo partive tjera. E ardhme europiane Shqipërisë është një ardhme jotja, imja, fëmive tanë, të gjithë atyre, që janë përna shikojnë e përna të gjojnë. Këshu që në qofë se ata do të firmosin tre ligjet, dhe vërtet do të Komision Europian, do thotë që ju e përbushët dhe këtë, dhe ne marim statusin e vëndit kandidat, të gjithë të përfituar do t'jemi. Asë njeri nuk duhet të marri shqitjen për suksesin për vete, absolutisht. Asë njëri nuk do ketë më moral të thotë që e mora unë, ishe e drejta ime, ishe suksesit tim. Fakti që ne po kemi të paktën që nga 2005-a që kemi marë, të më thënë të stabilizim asociimit, dhe, dhe, dhe deri të ashti, që dhe ka qenë në Macedonia që ka marë 2005-an, po që fakti që ka qenë Ministria Ursula Platin që e firmosi me uh, stabilizim asociimin për Shqiprinë, dhe fakti që neve po përna kanë ikur kaq vite nuk do të tregon se duhet të mburet njëri edhe fakti që ndodhi që ne morëm të fundit vizat dhe që këtu e bëhë festa nga më maramance, sa ku mbaj mënë të atyre shikoja dhe të semafori, kalo, pa vizat, pa ashtu, nuk duhet shqitur kjo si një, si një sukses. Kusht do që ta marit? E merë qeveria soshme, e merë qeveria nesme. Kjo duhet mbyllur dhe të vazhdojnë problemet e tjera, të detyrat e tjera që kemi drejta ardhmes. Urojmë dhe shpresojmë. Shdek në e sitë ju kisha këtu, zotit Velej. Falem derit, juve. Falem Rëra Miq, falem edhe ju që në ndoshet në këtë bisedë me Zotin Velej. Kemi ardo në fund të edicioni qëndror të lajme me zhvillimet kryesore dhe me biset. Dhe. Një kujtoj faqen tonë në internet e cila përmbljat të gjitha zhvillimet kryesore, përfshirë këtu edhe bisedën me Zotin e cila do tjetë e zbardur edhe në video, por edhe e zbardur përcisht në faqen tonë në internet. Falem që në ndoshet në atën e mirë.